Kanë dështuar bisedimet mes VMRO, DPMNE-s dhe BDI-s për formimin e qeverisë së re të Maqedonisë. Pak para skadimit të afatit të mandatarit Nikola Gruevski të dielën në mesnatë, BDI-a që drejtohet nga Ali Ahmeti njoftoi se nuk janë gjetur pika të përbashkëta për koalicion me VMRO-n, ndërsa nuk ka miratuar as ndonjë vendim tjetër lidhur me 5 pikat e saj për koalicion me LSDM-n, për zgjedhjet parakoshme, qeveritë zgjeruar apo mbetjen e saj në opozitë. Në mënyrë unanime kemi konstatuar se për momentin nuk kemi argumentet mjaftueshme për të përcaktuar për njërin nga 5 opsionet që i kemi në tavolinë. Kështu që debatet dhe konsultimet do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, kam deklaruar zëdhënësi BDI-s Bujar Osmani, pa dhënë detaje se çfarë është pranuar dhe çfarë jo nga VMRO DPMNE-ja Nikola Gruevskit. BDI-ja në bisedime me këtë parti u fut me kërkesat që janë pjesë e deklaratës së partive politike shqiptare, tre prej cilave ishin të panegocueshme: zyrtarizimi i gjuhës shqipe, vazhdimi i mandatit të prokurorisë speciale dhe procesi integrimit euroatlantik të Maqedonisë. Edhe VMRO DPMNE ka njoftuar dështimin e bisedimeve, ndërsa si mundësi për dalje nga kriza ka përmendur mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. VMRO DPMNE konsideron se formimi i qeverisë duhet jetë në funksion të mbylljes së krizës politike dhe jo thellimi të saj. VMRO konsideron se mbajtja e zgjedhjeve të reja është vendim i pjekur, ndërsa në funksion të tejkalimit të krizës dhe vendosjes së reformave prioritare në plan të parë, thuhet në komunikatën e publikuar menjëherë pas vendimit të BDI-s. Çdo zgjidhje tjetër sipas VMRO DPMNE do të çojë drejt konfliktit të ri në shoqëri dhe ashtu të ndarë nuk do të jetë në funksion të qëndrueshmërisë dhe realizimit të qëllimeve programore. Por pas dështimit të Nikola Gruevskit, mbetet dilema nëse presidenti Gjorgje Ivanov do t'i jap mandatin partisë së dytë në këtë rast, LSDM-së së Zoran Zaevit, për të nisur bisedime për formimin e qeverisë së re. Ditët e fundit ka patur vlerësime të ndryshme që pretendojnë se presidenti, duke u bazuar në paqartësitë që lindin nga kushtetuta, mund të veprojë taktikisht duke anashkaluar LSDM-n dhe mandatin për sërritja delegoj një antarit të VMRO-s. Por ekspertët juridik edhe në rastin e parë kanë konstatuar shkelje nga ana e presidentit, pasi sipas tyre mandati i dha Gruevskit pa u siguruar paraprakisht nëse ai e kishte shumicën parlamentare, ashtu siç kërkohet në kushtetutë.